Bashkimi Evropian ka përcaktuar tre kushtet kryesore për Serbinë në mënyrë që të vazhdojë rrugën e saj drejt marrjes së datës për nisjen e negociatave për antarësimin në Bashkimin Evropian. E para ka të bëjë me bisedimet me Prishtinën, ndërkaq dy të tjerat kanë të bëjnë me çështjet e brendshme të Serbisë, ajo për buxhetin dhe lirinë e mediave apo institucioneve të pavarura. Këto bëhen të ditura në një shkrim të gazetës serbe Danas. Gazeta duke cituar burimet e veta thotë se çështja e Kosovës është prioritet për Bashkimin Evropian. Në këtë kuadër thuhet se takimi i parë i kryeministrit serb Ivica Dačić me kryeministrin e Kosovës Hashim Thaçi ka qenë shumë i goditur dhe se tani priten rezultatet e para. Me rezultate, si shkruan gazeta, nën kuptohet zbatimi i marrëveshjeve për integrimin e menaxhuar të kufirit dhe shpërbëria e strukturave paralele serbe në veri të Kosovës në fushën e drejtësisë dhe të sigurisë. Në muajin dhjetor është paraqitur një takim tjetër mes dy kryeministrave me ndërmjetësimin e shefes së diplomacisë europiane Catherine Ashton. Deri më tani, Thaçi dhe Dačić janë takuar dy herë. Takimi i javës së kaluar është vlerësuar të ketë qenë edhe më konstruktiv.